lidhet si kuvend. 11 dhjetori u vullos me një vendim gjykate, ndërsa kuvendi i Lulzim Bashës më 18 dhjetor, që i mbylli derën e Partisë Sali Berishës dhe çdo të shpallur i non grata, nuk është shqyrtuar nga gjykata. Më 13 dhjetor, ende pa mbledhur kuvendin, përfaqësuesi ligjor të Partisë Demokratike dorëzuan kërkesën për regjistrimin e ndryshimeve statutore të 17 korrikut 2021, por gjykata ja ktheu pas për plotësim dokumentacionesh. Mëtej, më 28 dhjetor, në kushtet kur kishin ndryshimet reja në statut, të prodhura nga kuvendi 18 dhjetorit, demokratët kërkuan të ndërojnë objektin e kërkesës, duke përfshirë edhe shqyrtimin e kësaj çështje. Por me një vendim të ndërmjetëm, gjyqtarja Blerina Muça nuk pranoi të shqyrtojnë në një padi edhe 17 korrikun, edhe 18 dhjetorin, me argumentin se kërkesa e PD-s nuk ishte bërë sipas procedurave. Kështu, në 18 mars, gjyqtarja Muça e regjistroi vetëm ndryshimet statutore të 17 korrikut 2021. Vetëm gjatë sejntes më 24 mars 2022, Partia Demokratike e ankimoi këtë vendim të gjyqtarës duke kërkuar në apel ose prishet këtij vendimi ose regjistrim në një vendim të ndryshimeve statutore të kuvendeve të korrikut dhe dhjetorit. Pikërisht ky ankimim, që ende nuk është shqyrtuar nga gjykata e apelit për Partinë Demokratike, është prova se regjistrimi i statutit të Berishës është i pavlefshëm. Çështja është apel bashkë me të gjithë dosjen, pra bashkë me të gjithë provat. Gjyqtari i sotëm nuk ka pasur një dosje, nuk ka pasur prova. Unë po sqaroj aspektin ligjor. Por ndryshe sheh komisioni Rithemelimit. Po ç'është kjo historisht mund të bëjë gjyqja pa dosje? Gjykata kishte dy dosje, nga sa konstatuam, kishte jo vetëm 6 volumet voluminoze, do të thoshja, të dosjeve shoqëruese të kërkesës tonë, që i kemi paraqitur dhe janë atje, kishte dhe dosjen historike, të regjistrit historik të Partisë Demokratike, që fillon që me urdhrin e Ministrit Drejtësisë të vitit 90, për regjistrimin e subjektit Partia Demokratike dhe gjithë regjistrimet e mëdhenshme. Për Enkelita Libejajn, PD-ja duhet ishte palë në proces, për sa ko flitej për të bërë ndryshime që përkasin Partisë Demokratike të kërkuara nga një grup që nuk identifikon përfaqësuesit ligjor të partisë, as vulën, logon e flamurin e PD-së zyrtare, por sërish për Foltoren, panorama është ndryshe. Ky vendim i sotëm mund të ankimohej vetëm nga pala jonë, sepse ne kemi investuar gjykatën, jemi kërkues të vetëm. Ligji në këtë rast parashikon drejtën e ankimit për palën që investon gjykatën. Vendimi është menjëherë i ekzekutueshëm. E me këtë situatë, bashkimi që dy kampet brenda PD-s pretendojnë të arrijnë, duket më së i largët.